Rritja e temperaturave dhe virozat sezonale kanë shtuar ndjeshëm numrin e pacientëve që paraqiten për ndihmë mjekësore në urgjencën e Spitalit Rajonal të Elbasanit. Sipas mjekut Ergys Mici, shumica e pacientëve shfaqin simptoma si temperaturë e lartë, të vjella e diare. Ai thekson se më të prekur janë kryesisht fëmijët dhe të moshuarit, ndërsa këshillon qytetarët të shmangin qëndrimin për një kohë të gjatë në temperatura të larta, veçanërisht gjatë orëve të mesditës. Realisht në çdo ndryshim stine, sidomos tani që ndryshojmë duke ngritur temperaturat e larta e tjerë, ne kemi një paraqitje më të shpeshtë dhe më të lartë të rasteve të cilat paraqiten në urgjencë. Ato kryesisht janë të tipit me gastroenterite, pra janë që pacientët cilët paraqiten me të vjella, diare, nga intoksikacione pra nga helmime të ndryshme nga ushqimore, por edhe raste të cilat janë nga goditja e temperaturave. Ne kemi një rritje të tepërt të raste, mbi 200 raste të cilat paraqiten në urgjenca. Ne duhet kemi kujdes, sidomos në këtë periudhë kohe, temperaturat e larta, sidomos në periudhën e pikut të temperaturës, të cilat moshat e treta duhet kenë shumë kujdes kur dalin në pikun e varës. Në këtë periudhë kohe duhet mos të jenë të ekspozuar në për zonat të cilat janë pa duhet kenë me vete një ujë, pra një diçka të cilat të mos kemi dehidrim të pacientëve. Mjeku thekson gjithashtu se një tjetër shqetësim i kësaj periudhe është shtimi i rasteve të pickimeve nga insekte dhe gjarprind, raste që në asnjë mënyrë nuk duhen neglizhuar. Realisht në këtë periudhë kohe ne kemi raste të cilët paraqiten dhe në urgjencat që janë pickime nga insektet ose edhe nga forma të ndryshme, për shembull edhe nga gjarprindet e tjerë. Kemi shfaqjet e alergjisë në fillim dhe mund të kalojmë edhe në gjendje shoku. Për shembull, ne kemi edhe pickimet nga bledet, për shembull, të cilat pacientët vinë edhe në gjendje të rënduar. Pra duhet të kenë kujdes në moment që ata kanë një pickim nga insektet, t'i japin një rëndësinë e dur dhe të paraqiten në qendrën më të afërt ku ata janë dhe të marrin një shërbim sa më të shpejtë. Po gjithashtu nuk duhet ta neglizhojnë, të paraqiten në urgjenca dhe të marrin menjëherë ndihmën e parë.